Cilën të ta kemi direkt në Skype, e kemi Nura Prekazin vetëm pas pak, por t'ja jap një rezume edhe festivalit Zona. Festivali Letërsisë Zona ka hapërthirjen për poetë dhe poetë nga komunitetet të ndryshme të Kosovës të aplikojnë me 3 deri në 5 poezi dedikuar gruas në rolin e saj të shumëfisht. E kemi Norën mduket edhe, po sigurisht Nora vetë do t'na tregoj se cili është qëllimi, cila është tema që është përcaktuar këtë vetë në festivalin Zona. Përshëndesim shumë Nora. Faleminderit shumë, kënaqësi që t'kemi. E di që jeni dhënë me punë për shkak të përgatitjes së festivalit. Ka nisë gjithçka, është zyrtarizuar diçka, kur do të ketë datë saktë të festivalit? Festivali ka filluar, festivali është u kurorzuar për me krejt ato që ka prodhuar gjatë kësaj periudhe. Super. Këtë rast kemi pas thirrje për poet, thirrje për punëtori të ndryshme, e gjatë kësaj jave, tash vetëm i shfaqin produktet. Do me thonë, sonte është produkti i librit atyre 10 poetve që kemi me bo promovim. Po, tash po i rikthehemi pak kohës pas, derisa të vim tek përfundimi i librit edhe prezantimi i poezive që do të bëhet sonte. Si është hapthirja? Ka pas më shumë në aplikim zonja ose zotri, apo si ka qenë ndarë? Ju keni bëha thirje për të dy gjinit, sigurisht? Kemi pas, na kemi kështu që disa muaj që jemi tu marrë me këtë angazhim, do me thonë ka pas thirrje për poet të moshës 18-35, për neve nuk ka pas dallim gjinia, po ka pas rëndësi tema me qka ata kanë apliku. Do me thonë, Zona Festivali e ka synim me portretizu grunë për mes artit në rolin e saj shumëfisht, pra poetë ndryshme të komunitetit ndryshme të kësaj grupë moshe, kanë apliku me temën që ja kanë dediku rrugruas në rolin e saj shumëfisht. Kemi pas rrët 20 poet që kanë apliku, po vetëm 10 janë përzjedhë për libe. Po të qenë si festival gjithë përshisht që jemi dhe pretendojmë me qenë gjithë dojarë, ne i kemi bu dy verzione, dy alternativa të botimit, pra është botimi fizik në liber fizik që është me 10 poet që janë përzjedhë për një uris për 3 antarsh, pra për Emiliat e Qenës, për Jeton Mezira dhe Aleksandr Dungjerim. Pasta i për ta poet tjertë që për disa qështë e teknike ndështë dhe nuk i kam pësu kushtet, kemi bo dhe një verzion tjetër e kemi bo një libër digital, po dhe ata votohen edhe do t'jen pjesë e webfaqes son, pasta edhe medjave tona sociale. Nga shdimësi të procesit, jo vetëm kjo ka qenë, të me thone kemi pas edhe 5 punëtori, kemi pas punëtorin për fmi, ku fmi kam prodhu librat e ty në personal, si një punëtori kështo që ka qenë si crafting, ku ata janë marë dhe ka qenë një parë verzioni që ata mu lidhë me librën. Pase kemi pas punëtorin e shkrimit kreativ, kemi pas punëtorin e dizajnit, ku vetëm dizajnert e kam bo librën, do me thonë kam bo portretit që kanë një në librën, edhe kemi pas punëtorin e teatrit. Po, gjithë të punëtori kanë valzu me njëna tjetërën, për shkrimi kreativ e ka inspiru teatrin, korodramën, e kështu me ratëm, ku ka qenë një pash dyzemi punës për marë të kjo java finale e festës, ku për ditë një shpash ka një aktivitet të produkteve që janë përgjë gjatë saj periudhe. Nora, e pas një kry krejt punë. Gati. Gati, më përfundim gjitha punëve. Më vjen shumë mirë që kanë qenë ata poet, edhe pse s'kanë hyrë në atë ditëshën e parë, të paktën keni sjellë diçka të digitalizuar, u keni japë mundësi të gjithëve, se sigurisht që secili prej tyre e ka shpreh kreativitetin e vetë, sidomos nëse flasim për një temë që s'po them është temë e ndihshme, është temë e fortë në këtë rast, kur ja dedikojmë shtyllës kryesore, jo vetëm familje, po në shoqëni edhe në udhëheqje edhe kudo tjetër gruas. Na nuk kemi dashtë arti shijohet, arti nuk gjukohet, vetëm shijohet, kështu që si një grupë artistës që jemi pjesë për bërëse që organizojmë këtë festival, e kuptojmë rëndësinë e të pasurit multidisciplina dhe multidimenzione të festivalit tonë, jetojmë me një kohë digitale normalisht dhe gjithë shka është të shkua asaj rrugë, po e kemi edhe këto në klasike, ku e dojmë librin, e dojmë ato është me prek, me ndjemja, marerën, zësëse, po kemi gjithë versione dhe mundu me qenë soma kreative, që me pas hapsi për gjithë. Po, Nora, më trego pak në një nga netët poetike, sigurisht do t'jenë ftuar edhe ata cilët kanë shkru edhe ju kanë dërgu poezi, sepse ka qenë kompeticioni që 3 deri në 5 poezi të jenë pjesë e aplikimit në mënyrë që të lërsohet nga ju. Janë ato 3 deri në 5 poezi, apo ju pa tjetër pastaj i keni shty ata që të punojnë edhe më shumë?
Na kemi pas një mori aktivitetesh atyre mujve, do me thonë kemi fillu me një mbrame poetike që ja kemi dediku një poetës së ndjerë Bosnjake Mitrovicase, pas te kemi pas këtë gala mbrame poetike me këta vetë poetë, ku kanë lezu, maksimum i kanë lezu dhe në tri poezi për shkak kozgjatjes, pas te kemi pas mbrame poetike për poetët e grupit të shkrimit kreativ, mbrame poetike me një poetë nga Macedonia, edhe tash dy mbrëmje që vinë do të jenë mbrëmje poetike prap, ose këtë rast me thonë ma ti për si lexim poetik, se do të jenë një mori i ngjarë që të ndodhin sonte edhe nesër. Na jetojmë me fjallën e shkruar edhe jemi fare fjallës shkruar dhe dëgjimit asaj, kështu që gjithherë presim shumë prej vetit, po shumë edhe prej artistëve që na rrethojnë, se funditës kjo është keq ka na dojmë, do me thonë sa ma ti për mu diskutu letërsia, sa ma ti për me ushiju fjallë e shkruar. Tash, pas këtyre dy mbrëmjeve, do të vazhdoni të punoni ende, sepse jeni aktiv gjatë gjithë vitit, do të thotë që vetëm në 3 muaj ose 4 muaj jeni aktiv që të cjellni librin e poezive me poet 3 prej moshës 18 deri në 35 vjeç, nëse zgaboj ishte mosha e përcaktuar. Vazhdoni, po, vazhdoni të punoni fort pastaj. Na, këtë rast, jemi në tash zona Ullëtan, do me thonë prej Mitrovicës, po vim pak në Prishtinë sonte, e nesër po shkojmë në Tiranë, dhe kjo është pjesa e festës të edicionit 2 festivalit tonë, ku kemi me i shpalos për shambu për dramën, ka lezim, është promovimi i librit, ka diskutim, edhe muzikë, ndërsa në Tiranë dhe të kjetë edhe ekspozitë se portreteve digitale të poetëve tonë, edhe pasaj mbyllët edicionin në metrën e maj, por të fillu me njerë fregaditjet për pjesën tjetër që është zona 3, zona Festivalit Letërsisë 3, kështu që nuk ka mundu alë asë njerë, po vetëm me shku për para edhe me si alë gjona të bukën. Nora, më vjen shumë mirë, faleminderit shumë që ke gjetë hapsirën me qenë me ne, edhe këtë sharim që na jope për festivalin zona, kemi qenë pak një gullë që farë po ndodhë, po gjithësësi që jemi ofër rrjeteve sociale kemi pa, për publikum po besoj janë të mjaftush me gjitha këto informata që i sole, edhe të rojmë shumë fatë, sukses në punën që po e bëni. Faleminderit për një informat për publikum, sonte në ora 7 jemi në Galeri Kombëtare të Arteve në Prishtinë, hyrja është pa pagesë, kush don marrë me pa diçka prej Mitrovicës, të bukur, jemi aty. Jeni aty. Faleminderit shumë, Zana. Faleminderit shumë, Nora. Edhe kënaqësi kemi gjithmonë, sepse je gatshme të cilësh informacionet për festivalin Zona çdoherë. Faleminderit shumë. Pas një ditë shumë bukur. Nga Nora, do të kalojmë tek pjesa tjetër e programit. E kemi Lorinën që vjen me temperaturat e ditës, na cilë më shumë informata, sa do të kemi djelë.